këta heronj të pamerituar, nga Leonard Veizi. Mjekët nuk janë heronj të ditëve të sotme. Nuk kanë qenë as më parë se kaq. Ata nuk kanë dalë me çantën instrumenteve në dorë të kaptojnë malje e lumenj për të bërë humanizmin e radhës në shërbimet e jetës humane. Ata thjesht janë paraqitur në vendin e punës, pasi kanë shikuar në listë prezencë dhe më pas kanë nisur të bëjnë vizitat e radhës. Nëse kjo detyrë, pra pjesë e profesionit që kanë zgjedhur, është e rrezikshme, janë të lirë të ndryshojnë profil, ose të hapin ndonjë bar kafene, ose të rrinë pa bukë. Ky është thelbi i problemit. Pra, çfarë bëjnë mjekët? Thjesht profesionin me të cilin marrin rrokën, ose përndryshe, sigurojnë bukën e gojës. E qartë si kristali. Në familjen tonë është diskutuar gjerësisht ideja që fëmijët tanë të mund të studionin në fakultetin e mjekësisë në Tiranë. Llogaria është e thjeshtë, punë e sigurt e me perspektivë. Pavarësisht kësaj, fëmijët e kanë refuzuar këtë ide për të zgjedhur profesione më pak të sigurta për të ardhmen. Në familjet e tjera të shqiptarëve, gjithashtu sot e gjithë ditën diskutohet gjerësisht për të dhënë fëmijëve një zanat të qëndrueshëm, atë të mjekut, ndihmës mjekut ose të farmacistit. Garanton të ardhmen këtu në Shqipëri, por thonë se të merr në punë edhe gjermani. Pra, edhe njëherë, kemi të bëjmë një profesion mjaft të lakmueshëm, mjek me punë e rrok të mirë. Ku është heroi këtu? Sepse, emërtimi hero është bërë si një fasadë e cila të mbron nga goditjet. Sedemek është hero, rrezikon jetën e tij për të tjerët, si puna e policit, se ata heronj janë nga që përballen në vazhdimësi me krimin. Paçka se brenda rradhëve të tyre ka dhe segmente apo individ të veçantë që marrin në mbrojtje krimin e uçojnë nga një SMS të shumë kërkuarve. X erdhi policia. Po këta, a janë heronj? Hero bësh nëse jemi pushime, bie zjarr dhe të merr trupi flak pasi e futur për të shpëtuar një fëmijë. Ky është heroi. Jo zjarr fiksi që ka zgjedhur të bëhet i tillë dhe se ka prova të mjaftueshme që ditë të mbajë shlangën e ujit përpjet dhe të hipi në majë të shkallte. Kush detyron në zgjedhjen e profesionit? Mos vallë dëshira e madhe për të ardhur në ndihmë njerëzve? Pallafra. Duhet të jesh naiv ta besosh këtë. Gjithkush gjen një profesion, atë që është i mundur të bëj në bazë të aftësive fizike dhe atyre mendore me qëllimin e thjeshtë që të marrë një rrokë të mirë të jetojë. Thënie moshqeto i bën hyzmetin bukës së gojës dhe të kalamajte. Vim përsëri tek mjekët. Rasti i fundit, që një sanitare merrte para me grushte nga një paciente dhe i ndante ato me mjekën ndihmës mjek, tregon edhe një herë se për mjekët e ditëve të sotme, një pacient është thjesht një klient. Kështu ka qenë edhe 100 apo 200 vjet më parë, të kuptohemi drejt. Teknologjia e cën me hapa të shpejt, jo mentaliteti njërësor. Ke par mjekti që të vijet të bëj vizit falas e të lër familjen e vetë pa buk në emër të humanizmit? Këtu nuk po flasim për një mjek të licensuar si një biznes privat që kontribuon me taksa në bugjetin e shtetit, por për një mjek që rrogën e siguron nga bugjeti i shtetit. Vitet e gjata të tranzicionit treguan më së miri se si u deformua morali i njerëzve në Shqipëri. Një moral i dyshimt që ishte presuar sa më përpara se të vinte tranzicioni. Dhe mbi të gjitha, sot gjithçka është e ngritur mbi korrupsionin. Madje dhe të rinjt që vinë me një frymë të re pasi kanë përfunduar studimet jashtë vendit, shumë shpejt bëhen pjesë e mekanizmit. Nisin e u lezetojnë tarifat shtesë, të cilat pas një far kohe u sigurojnë edhe vila dykaçe dhe makina me 0 km. E pastaj flasim për pastrim parash. Tani kemi të bëjmë një rreth viciozi të çimentuar ku të duhet vizë për të futur, por që nuk ka gjasa t'ja dalësh për të dalë. Sanitaria e sanatoriumit, të cilës policia i vuri prangat, është vetëm një prej rasteve. Dhe kjo ka ardhur pas një denoncimi. Por në jetën reale dhe të padenoncuara ka aq shumë raste sa njerëzit kur mendojnë spitalin e kanë më të lehtë të përdorin për veten e tyre shprehjen kuptim plot, në kokë në krop. Ti mbyllësh shpejt hallet, sepse porre në dorën e mjekëve. Aha. Por jo të gjitha shkojnë ashtu siç duam. Pandemia e Covidit erdhi si me porosi për mjekët tanë dhe për ndihmës mjekët sidomos. Ta kërkosh me qiri sot një ndihmës mjek të bëj një gjilpër atë të vendos një serum. Çmimet e shërbimit shkuan në stratosferë dhe u standardizuan. Padyshim tregu është i lirë dhe vepron sipas kërkesë ofertës, përsa shërbimi është privat dhe licencuar.
Por kur ky shërbim vazhdon me të njëjtat çmime edhe në një repart të shtetit, me mjetet e blera nga buxheti, ku personeli merr rrogun prej kontributit të pacientëve, këtu duhet ndalur vrulli. Sepse ky nuk është thjesht një abuzim, por një krim, dhe si i tillë duhet dënuar sipas kodit penal. Mjekët nuk kanë se të cilësohen si heronj nëpër ekranet televizive, të çohen tufa me lule e të këndohen serenata. Ata punojnë për rrogën e tyre, ashtu si dhe shumë të tjerë, por që s'kanë asnjë përfitim shtesë. Dhe më së shumti, u falen honorareve që marrin nga xhepat e shqiptarëve të varfër. Them të varfër, sepse vetëm ata përplasen në dyert e një spitali shtetëror ku të shohin shtrembër me syt nga xhepat, që prej sanitares e deri tek shefi i pavionit. Ata të shtresës së mesme shkojnë në një spital privat ku pacient-klient trajtohet me buzëqeshje e dashuri, sepse xhepat i janë zbrazur që pa e kaluar pragun ku është vendosur recepcioni. Ndërsa të pasurit e kanë edhe më të thjeshtuar procedurën. Ata janë anashkalojnë sistemin mjekësor vendas për të hipur avionit e për të shkuar në një spital jashtë shtetit për një terapi më intensive e më cilësore. Pa dashur të fusim në të njëjtin thes, punojnë si dhe shëndetësisë. Duhet thënë me zë të lartë se një pjesë jo e vogël e sistemit mjekësor është e kalbur dhe e korruptuar. Mos u rënd halli e të përplaseni me të, se nëse nuk e kuptoni ditën e parë, do ta merrni vesh në të dytën se si funksionon sistemi në një logo aq shprezdhënse, shëndetësia falas. Sepse në vetvete dhe sipas standardit shtetëror të sankcionuar, mjekësia mund të cilësohet falas, pavarësisht se funksionon në bazë të kontributeve. Por nëse nuk paguan në dorë, me shumë gjasa nuk e merr të plot të gjithë shërbimin. Ndaj, të gjithë tkurën e shtrëngohen për të dhënë diçka që është ruetur për një ditë të zezë, edhe pse kjo diçka në fund të ditës e kalon ku e ku rrogën ditore. Epidemia Covid është një kohë e artë për mjekësinë shqiptare. Rasti i fundit i denoncimit të sanitares së sanatoriumit në mësoj saktësisht se cilat janë tarifat me të cilat operojnë mjekët, ndihmës mjekët dhe sanitarët. Dhe ta bëjnë mend mirë ata që nuk i kanë aq para, e të paktën të marrin masa për një kredi afatgjatë. Situata bëhet e frikshme kur mëson se edhe pse ke paguar kursimet e jetës, nuk është e thënë se do ta kalosh klasën. Dhe ti marrësh para një njeriu që ndan jetën nga vdekja me një fije peri, dhe për më tepër të mos i japësh as shërbimin e detyruar, mban mbi supe një peshë të madhe mëkati e mallkimesh. Por mjekët nuk kanë frikë nga mallkimet. Duhet të jenë të imunizuar tashmë. Sot ata dalin ball lart duke thënë se po punojnë në një front shumë të vështirë me një risk të madh. Kjo pa diskutime ul gramaturën e mëkatit që nuk është kolektiv për zhvatje rryshfete nëntor. E në një farë mënyre për liq 5 lekshin e xhepit. Po, cili është ai profesion që nuk ka risk? Mos vallë minatorët e kanë të sigurt jetën kur futen në galeri? Po ushtarakët, të cilët shteti i nis me mision qoftë brenda territorit të Republikës apo në një front të nxehtë jashtë kontinentit? Shëndetësia falas, tani më është vetëm një slogan. Betimi Hipokratit nuk ka vlerë. Ai shkelet me këmbë sa po kupton që ky betim është veç një pengesë. Sistemi të kalbur i duhet një plugim i thellë, ashtu si dhe vettingu në drejtësi. Sa herë që ndon ndonjë denoncim, ku ndokush nga sistemi kapet me presh në dorë, dikasteri thotë se është rast i izoluar. Jo, nuk është rast i izoluar. Po pse nuk denoncohen? Sepse secili mundohet me të gjitha mënyrat të mbaroj hallin e vet, dhe nëse ja hedh, i lë pas të gjitha. Për të rregulluar imazhin e njollosur, dikasteri thot plot pathos se puna e mjekëve në këtë kohë krize është e madhe. Po, është vërtet një punë e madhe. Se mohon kush, por të gjithë punojnë atje ku ka rënë përpjesë. Kjo nuk do të thotë që të gjithë janë heronj. Cilin gazetari gënjen mendja se është hero pasi mblodhi faktet mes presioneve e kërcënimeve dhe denoncoi në shtyp një afer korruptive. Kjo është detyra e tij. Për këtë paguhet. Te fundit, të gjithë punojnë për të jetuar.